Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se po takohemi edhe sot me emisionin Studio Hapur këtu në Radio Televizionin e Kosovës. Ju flasim drejt për së drejti nga studiot e kanalit të tretë. Do zhvillojmë edhe sot intervistën e ditës. Me mua në studio për të folur për gjitha zhvillimet aktuale në vend është deputeti i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Shkumbin Demalia. Mirë se keni ardhur te Demalia. Mirë se u gjetëm. Po nisim bisedën, natyrisht do të flasim për zhvillimet politike, por po nisim këtë bisedë me atë që po shënohet si çdo vit tjetër edhe këtë vit pra epopeja e ushtrisë ligjtare të Kosovës. 3 ditët e kësaj epopeje ka nisur sot me aktivitete të ndryshme. Në fakt, si e kujtoni ju 21 vjet më parë, si e kujtoni luftën në Prekas për kashtërënien e familjes Jashari? Po, sot 21 vite po bëhen që kur familja Jashari i dha kuptimin më të madh lirisë së Kosovës, ditës më të madhe se u ofru koha se populli i Kosovës duhet të jetë i lirë. Pikërisht sot 21 vite ata zhvilluan luftë 3 ditore, e gjithë familja bashkarisht dhe shumë bashkëluftar tyre për rreth e familje tjera, mirë po goditja e madhe që ju bo ushtrisë ligjtare në atë moment ishte vetë familja Jashari dhe komandanti Adem Jashari. Kryesisht sot 21 vite kam qenë në Prishtinë, do të isha kthy, kemi punuar rrethana ilegale. Jam kthy nga kufiri shqiptar o shqiptar, do thot kufiri me Shqipni, kemi pruar atëherë një sasi të madhe të armatimit, po kjo ka ndodhur me 2 mars në mëngjes, ka qenë një demonstrata në qytetin e Prishtinës nga qytetarët e Kosovës, respektivisht rinia studentore që i organizoi ka ato protesta, mirë po pas 3 dite vetëm filloi lufta në Prekaz, kemi qenë terr informativ, nuk ka pasur informacion të bollshëm për me mujt me ditë diçka për pas kush ka qenë rrjedha. Kem pas 2-3 gazeta atëherë që janë botu në Kosovë, ka qenë Bujku, ka qenë Bashkimi e zotit Mulliqi që ka dhënë informacion shumë më të thokë, ka qenë koha ditore, po ka qenë edhe revista tjera ilegale që ka qenë Zëri i Kosovës dhe organi i lëvizjes kombëtare për çlirimin e Kosovës, do të thotë gazeta Çlirimi, që janë botuar në mënyrë ilegale. 5 marsi i ditës së sulmit mbi familjen Jashari ju gjeti në Prishtinë. Në Prishtinë kam qenë. U kthyet nga Shqipëria? Kam qenë kufiri. Kemi pas me shumë bashkëpunëtorë. Kush ishte me ju atëherë? Ka qenë Ismail Latifi, ka qenë ma ofër zhvillime, ka qenë Bahri Fazlevci, kryetari i lëvizjes kombëtare për çlirimin e Kosovës, ka qenë Arif Krasniqi, komandant Muja, ka qenë Ruzdi Krasniqi, është nga Rahoveci, ka qenë Qemal Krasniqi, ka qenë Sabit Gashi, Valon Murati, kemi pas një strukturë të organizimit përgjithshëm të lëvizjes kombëtare për çlirimin e Kosovës, për shkak se 2 muaj më vonë vetëm e kem bë bashkimin me UÇK-n, janë shkri këto organizata në organizim të vetëm. Po me UÇK-n e Llapit kemi qenë shumë kooperativ, kemi bashkëpunu, po ato ditë kam qenë edhe bashkë me komandant Remin, kemi qëndruar në rrus të thjeshtë atëherë më vonë kam marrë në ofkën e komandantit. Prishtinë kemi qenë terr informativ, po Rustemi, do të thotë Rustem Mustafa, ka mujt për më shku për me i pa zhvillimet edhe nga afër atëherë. Kishte qasje për shkuar deri në Prekas? Ka pas linja të veta që ka arrit për më shku deri atë. Dhe pas kësaj ngjarje, pas sulmit mbi familjen Jashari, ku vazhduat ju si pjesëtar të ilegales atë? Kemi mas 5, 6 dhe 7 marsit ka qenë ai terr informativ dhe gjithë kemi menduar se komandanti Adem Jashari ja ka dalë me një pjesë të familjes, mirë po presioni që u bë nga Serbia, ata vetëm i publikuan dhe organizojnë në kryeqytet demonstrata, sulme ndaj popullatës shqiptarëve, Jashara ja vram, ka pas parolla nga më ndryshme që janë munduar na përbuz, mirë po kjo skem përfundoi shumë shpejt edhe i gjithë populli i Kosovës në gjitha qytetet me njëherë ka dalë me përkrahje Drenicës, kanë qenë demonstratat më të fuqishme në gjitha qytetet e Kosovës. Drenici jemi me ty thirrjet dhe brohoritjet për UÇK-n edhe pas kësaj date jam afru ka Dukagjini, me 24 mars fillon lufta dhe atje është epopeja e Dukagjinit dhe prej asaj dite kam qenë organizuar diku informacione të ushtrisë ligjtare të Kosovës. Do të thënë deri në atë kohë nuk keni pasur, nuk keni qenë në uniformën e UÇK-s, por vetëm kemi qenë ushtarakisht mobilizuar gjithë kohës, 2 vite më herët, po jo publikisht. Kemi zhvilluar aktivitete edhe politike, po edhe ushtarake. Dhe 21 vjet pas zotit Demaliaj, Kosova sot pas këtyre viteve, por edhe pas viteve shpalljes pavarësisë,
më në fund këtë organizimin për epopejën e UÇK-s të parakalimin e ushtrisë e ka bërë në emblemën e ushtrisë së Kosovës, sepse tashmë ky proces veç ka përfunduar. Ka një rrugë të gjatë deri tek krijimi i ushtrisë së Kosovës. Si po i shihni ju hapat e parë për krijimin e ushtrisë së Kosovës tash? Shiko, mandati i ushtrisë së Kosovës është me ligj. Kemi Ministrinë e Mbrojtjes dhe Forcën e Sigurisë tash, Ushtrinë e Kosovës, po kjo do të zhvillohet në kooperacion plot me NATO, dihen vitet, i kemi 10 vite derisa ta arrijmë ta bëjmë një armatë, mirë po kjo gjithçka shkon në bashkëpunim me forcat e NATO-s që janë këto në kuadër të KFOR-it, po edhe me ato objektiva strategjike që i ka NATO për Kosovën. Kishte një kundërshtim të vendeve të NATO-s, por kryeministri kishte thënë që Kosova ka marrë përkrahjen e Shbas për krijimin e ushtrisë së Kosovës. Po, ka qenë përkrahja e Shbas, po ka qenë edhe përkrahje shumë vendeve tjera që në NATO, mirë po ka pas një tendencë më hershme për krijimin e ushtrisë me ligj, po ka përfundu pak më ndryshe, sepse është lyp që të bëhet me ndryshime kushtetuese. Po të je ditë se pakicat në Kosovë, thëmë në këtë rast pakica serbe, komuniteti serb dihet pse me 2/3 duhet të jenë atë minoritete vot, që për më bo ndryshimet kushtetuese, po lista serbe nuk ka pas një gatishmëri të tillë dhe më në fund ne nuk duhet të shkojmë pa kufi në ato kërkesa përderisa kushtetuta dhe jep atë drejtë dhe kem kriju ushtrin me ligj. Përkrahja amerikane ka qenë kryesisht State Departamentit, po gjithsesi Departamentit Mbrojtjes dhe Generalit Matis. Po, dhe derisa kishte një përkrahje të madhe për krijimin e ushtrisë së Kosovës dhe një mbështetje të plotë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zhvillimet pas vendimit për krijimin e ushtrisë, zhvillimet politike në vend, duket që po thuhet çdo ditë më shumë se i kanë zvehur pak, i kanë dëmtuar pak këto raporte me Shbat, e shkak për këtë është vendosja e taksës nga qeveria e Kosovës për produktet serbe dhe ato bosnjake. Kemi një kërkesë të vazhdueshme të Shtetet Bashkuara dhe të pjesës tjetër të Bashkimit Evropian që kërkojnë pezullimin e taksës. Si po i shihni ju këto zhvillime, a mendoni që vërtet po dëmtohen raportet mes Kosovës dhe Shbas? Jo vetëm e mendu, po është tragjedi me mendu se Kosova i prish raportet me Shba-n. Veç me mendu është tragjedi. Këtë rast na bashkëpunojmë me Shba-t, me gjitha shtetet e Bashkimit Evropian, mirë po vendosja e taksës 100% ndaj produkteve serbe dhe bosnjake nuk është vendosje taksës ndaj partnerve. Po taksa ju ka vendos Serbisë dhe Bosnjës për shkak të asaj fushatës së egër diplomatike në arenën ndërkombëtare, duke pengu Kosovën në antarësimin në organizata ndryshme, po edhe duke bisedu me shtete ndryshme që Kosovës t'i heken njohjet nga ato shtete. Deri me tani kemi pas, ende po shkon ai sulm dhe Serbia për çdo ditë po na sulmon, do të thotë është vetëm me propagandë, deklaratat e Vučićit, e Dačićit, e Vulinit e tjera për çdo ditë janë luftë nxitse. Si ti bëhet hallet që aleatët po kërkojnë pezullimin e taksës? Shiko, ka një presion caktum që vin nga qarqe ndryshme, mirë po besoj në 19-n do ta kemi edhe një ndim sekretar në Kosovë. E kam thonë edhe një studio tjetër televizive se sikurse Amerikanët nëse mendojnë se dikush e zbe kërkesën e tyre apo diçka tjetër, ata nuk bisedojnë me ata njerëz. Po më shumë ka trumbetu nga brenda, mediat i kanë dhënë pak publicitet më të madh për shkak se dojnë me shit lajm, por nuk ka një diçka, një kërkesë absolute se kjo duhet më ndodh. Mediat kanë raportuar atë që po ndodh. Po media nuk është të raportu direkt. Do më thonë, asë të njëherë nuk e kanë dëgju nga asme nga ta diplomata, apo nga që kanë ardhë se kjo duhet më ndodhë. Edhe vendimi i taksës është... Ka qenë deklarata ambasadorit Kosnet që ka thënë duhet pezullohet taksa. Po, kërkesa për pezullim ka qenë edhe nga kryetari i Partisë Demokratike si propozim, po deri tani nuk ka ndodhë, është vendimi qeverisë dhe për këtë vendos qeveria e Kosovës. Çfarë presni nëse këto deklarata të ambasadorit Kosnet dhe zvarkimi i zyrtarëve të lartë amerikanë, zëvendësim sekretarë që do të vijnë në 9 mars dhe atyre që ishin këshilltarë të zotit John Bolton, a nuk janë mjaftueshëm sinjale, pastaj edhe anulimi i vizës për kryeministrin Haradinaj, mosardhja e generalit të ushtrisë së Ajovas në Kosovë, pezullimi i programeve në
marshallëve të tjera zhvillime, a nuk janë mjaftueshëm sinjale që Amerika e ka seriozisht këtë? Shiko, se deri tash ka pas edhe anë deklarative që kanë thonë se Shba do ta tërhekin bon stilin prej Kosove, shumë informacione Kjo u demantua pastaj. Po u demantu, po këto po dalin rrjedha shumë negative, sepse na sikur më kon duke dashme e dëmtu veten. Në këtë rast, në këtë rrafsh duhet punojmë në tjetër bot kuptim. Jo vetëm në ato se që ka thonë dikush, sepse deri me tani janë mësu me pas qeveri që e kanë ullë qafën edhe çka ju ka vendosur përpara kanë nënshkru. Ka ardhur fundit se edhe e shini, domethënë pej vitit 2013, kur ka ndodhur nënshkrimi i marrëveshjes me ndërmjetësimin e BE-s në Bruxelles, ka pas një ullje dhe bashkësia ndërkombëtare ke largu i pat hek syt prej Kosovë. Se e panë se këta çka shkojnë ta me një herë në nënshkrujnë, palë dakordohen, edhe e dini çfarë marrëveshjes kanë ardhur për Kosovën. Në këtë rast peshini se edhe një herë o kthy bashkësia ndërkombëtare, diplomacia botërore o kthy ka Kosova, pe shikon Kosovën me një sy tjetër. Na nuk mundon më shkuën bisedime. Po nuk po e shikon me sy të mirë. Po pavarësisht na sikur të kishim pas rrethonat e mira, na kishim thonë pa na shohin për mirë se i kemi mirë, por nuk kemi të favorshëm në këto bisedime. Ana tjetër deklarative e zyrtarëve të Serbisë, po edhe zyrtarë të mbrëmshëm se do të ketë shkëmbim territorësh, ato tjera hap, do të thotë tjera tema. Do të thotë kur hapet temat për çështjet shkëmbim territorësh, atëherë na kemi prish territorin ton kushtetues. Domethënë me deklaratën e 17 shkurtit. Atëherë na po hapim Kosovën, nuk kemi ka më pakon atisarit për çka edhe e kemi vendosur atë pavarësisë. Kjo qeveri nuk është vetëm e AAK-s, ju jeni në koalicion me partnerët e tjerë. Ata të gjithë kanë mendime ndryshe nga ju. Zotri Veseli po kërkon pezullimin, zotri Limaj e ka ndryshuar pak a shumë qëndrimin, bile për këtë është deklaruar edhe sot kryeministri Haradinaj në pas mbledhjes qeverisë fakt. Domethënë, ata të cilët janë në koalicion me ju nuk po mendojnë njëjtë sikur ju. Po shiko, na kem pas edhe një qasje tjetër në fillim kur është vendos taksa. Ka pas nga këta oponentë se kanë thonë na e vendosëm taksën, dikur ka qenë ministër i nismas që ka thonë në taksën nuk e heki edhe bile ka thonë ko me marrë edhe masa tjera, po kjo është sot i ki vullnetin për me mbrojt Kosovën karshi këti subjektivizmi që është kundër Kosovës. Na dim se na me partner do të vazhdojmë edhe matutje, edhe garantuesi i sovranitetin në këtë rast, edhe i territorit Kosovës është NATO, e dim edhe pse kemi edhe ushtrinë këtë rast po në bashkëpunim me ta. Po nuk është të thonë në veç se kemi marrë një deklarat për i dikuj edhe ndalim. Na duhet mësojmë të bëhem zëtë të vetës. Edhe vendimet tona të rrim rrapa. Jo vetëm se më thonë e vendosëm edhe për tërhiqem. Por është një farë praktike që kur flasin miqtanë, sidomos Amerika të dëgjohen. Shiko, se Amerika nuk ka qenë ndërmjetësuese në bisedimet e Bruxellit. Por ka qenë njoftuar. Ka qenë njoftuar, po kryeministri Haradinaj ka kërkuar që edhe Amerika të jetë palë. Në përfundimin. Kjo nuk e zbeh rolin e tyre që e kanë në këto negociata. Ka kërku që tjetë palë e ndërmjetësimit ju e dini kur është taku me zonën Mogherini, ka kërku që Amerika Shba të jenë palë në procesin e bisedimit. Edhe të përfundimit bisedimit për shkak se të veç kanë qenë takime ad hoc, takime pas në i dokument, vetëm u takun palë, del bën 2 fotografi, flamuri i Kosovës kërkon, i Serbisë po, na çka po përfaqësojnë. Kjo është ajo se na duhet më kthy një trend për me kuptu, ne kemi kushte, ne nuk kemi kundër Evropës, as BE-s. Përkundrazi jemi kërkesat tona më integru sa më lart. Po dhe Evropa na ka penalizu. Ka kërku diçka më të jashtëzakonshme, kushte vetëm për liberalizim ne ka paraqit 95 kushte, të cilat janë plotsu, gjithë dalin e thojnë. I ka plotsu Kosova kushtet, jemi në trend, po nuk do të ndodh kjo, nuk do të ndodh kjo. Mendoni që na është bërë pa drejtë. Është shumë e pa drejtë ndaj Kosovës, sepse kur kërkohet më plotsu një kusht, ai duhet edhe të reflektoj pozitivisht me kërkesat, se nuk është në pyetje këto vetëm politika. Si duhet të përgjigjet AKJ atyre të cilët janë në qeveri me ju dhe po kërkojnë që na jemi në koalicion me PDK-n, me nismen edhe AKR-n në këtë rast. Unë mendoj se partnerët e koalicionit mundën çdo moment më ul me bisedu për këtë çështje. Haradinaj sot tha se po e mbron vetëm taksën, ndërkohë që kur e kanë vendosur shqiptarët. Haradinaj nuk është, Haradinaj është kryeministër. Edhe është vendimi i qeverisë. I qeverisë për qeveria përbëhet nga disa partnerë, jo vetëm nga disa partnerë, ata mund tulen edhe në të ardhmen, nuk janë mshel krejt rrugët. Aty mundën me reflektu që mu vazhdu edhe me masa tjera.
Edhe reciprocitet edhe më të madh. Kryetari i PDK-s dje tha që kushdo që rrezikon raportet me Amerikën, secila qeveri bie. Nuk e dim në cilin segment kemi rrezikuar ndaj raport me Amerikën. Përkundrazi ata të gjithë kur po vinë që të po vinë për takohen edhe me zotin Haradinaj, edhe me zotin Thaçi, është kryeministër, po e thash, nëse ata e shohin se dikush po e dëmton atë raport, ata nuk takohen me ta. Por është kryeministër, mund të mos takohen në një pozicion tjetër, jo në qeveri. Shiko, na kem pas ma herët edhe kryetar parlamenti, po kur i kam thonë ka gjetë veten jashtë. Po na e kem thonë edhe ma herët, nuk kemi aq budallën sa ti acarojmë marrëdhëniet me partnerët edhe me ata që i kemi miq tanë. E kam thonë që na jemi edhe shteti 53 i Shbave, edhe bile pa u demantu. Për çështjen e bënstilit, jo kam thonë se kjo nuk është vendos bënstili me kërkesën e shqiptarëve edhe Kosovës. Është një vendim me një rezolut të KB-s që në kuadër të forit. Se kjo çështja e bënstilit ishte pak e egzageruar. Është egzageruar, po njerëzit po i prekin temat aty ku na dhan më shumë, disa ajo është ushtri, edhe është ushtria më e Kjo doli nga presidenti Thaçi. Është Amerika ofron siguri globale. Kjo doli nga presidenti Thaçi. Sido që të jetë nga kush buron, na nuk dim prej ka gabuar, po unë mas pore e kam pa në Facebook Milajm Zekës. Ka që ju këmë thonë, janë shërby krejt mediat, janë zerë me ata, po Shba-at. A dite kishte një takim me kryeun e LDK zotri Thaçi dhe pastaj zotri Mustafa tha që Thaçi i kishte thënë që ka mundësi ushtria amerikane të largohet. Presidenti përfaqëson unitetin e popullit, ka drejt mu taku me gjithë liderët e subjekteve politike, por na... Jo, e pata fjalën që doli nga ai takim, sepse zotri Mustafa pastaj tha që i është thënë kështu. Thuhet në opinionin publik përgjithësinë e marrin ata individ. Se nëse unë deklaroj diçka, unë duhet di ka ka çfarë ju flasin këto kërcënimet, nëse mund t'i quajmë të veselit që i dha dje. Çdo qeveri që në rrezikon raportet me Amerikën mund të bie. Po është e vërtet, po na nuk e dim si kemi rrezikuar, do të thotë qeveria përbehet nga bashk nga Aleanca dhe PDK. Ata po thonë këtë. Edhe zotri Hoxha pas takimit me zyrtarët amerikanë tha se raporti niveli i raporteve me Amerikën është dëgjuar si ka thënë se zoti Haradinaj edhe Aleanca ka rrezikon raportet me Amerikën. Përkundrazi kemi marrëdhënie të shkëlqyeshme. Vazhdojmë t'i kemi edhe këto do të jesin përgjithmonë. A është ngutur pak zoti Haradinaj kur ka thënë që taksa nuk hiqet deri në njohje? Po shiko, na sikurse mos sigurohemi që njohja duhet ndodh. Na nuk kem nevojë për asnjë marrëveshje. Gjithmonë po kurzohem, po s'kem nevojë për me pas asnjë marrëveshje, nëse kjo marrëveshje gjithëpërfshirëse që po thuhet përfundimtare reflekton me njohje. Nëse nuk njeh pse duhet me bisedu. Për çka? Nëse nuk reflektohet, nuk përmbyllet me njohje reciproke dy shtetëve, pse me bë bisedime atëherë. Edhe kjo është kushti që kjo marrëveshje, sepse po flitet se ka në tavolina ndryshme marrëveshje ndryshme të përfundume, që nuk besoj në këto rrethana konspirative dhe pse ka pas shumë dokumentacione që janë publikuar se kjo do ndodh, po neve duhet të luftojmë që edhe me konë në rrethana paqe, edhe me konë funksionim bilateral shumë mirë me Serbinë, në momentin kur mendon se një shtet ta cenon ty sovranitetin edhe territorin, ajo është luftë. Të thotë kur preket kufit, atëherë nuk është rrethan paqe e mu. A i fiksoni rrëzimit të qeverisë? Po nuk është në pyetje se qeveria, nëse nuk është aleanca në qeveri, qytetarët vendosin kush më konë në qeveria. Jemi shtet demokratik, kemi pushtetin e rregulluar shumë mirë me procesin zgjedhor. Me tapi kur kush nuk e ka aty. Po nëse ajo qeveri që vjen edhe shkel interesat e qytetarit vetë nuk na duhet ne kur farë qeverie që vepron vetëm kundër Kosovës dhe kundër vetvetes. Rastin konkret e kemi thonë. Edhe kur po flitet për taksën, mendojnë se është ndaluar. Ata s'u kanë ndaluar për me ardhur me shit me pas treg në Kosovë, po kanë me pagu taksën 100%. Për çdo ditë mundon me provë, veç le ta pagojnë çat taksë. Nëse dhe ashtu po thuhet që malli prap po hyn nga Serbia. Pagojnë taksë. Por ja ambalazhohet në vende të tjera por edhe pastaj po hyn. Po flitet se në këto temat e ekonomisë në mirës me profesion, po thonë ka pas to që po mundon edhe për vende të tjera që pagojnë taksë më të vogël, po na e kemi të kufizuar për kufizuar se çka hen mall, është një kod. Çka hen mall ai ka më pagu me atë kod, ka më pagu 100%. Që vije me prejardhje nga Serbia natyrisht. Sot ambasadori tek kjo çështje taksa, ambasadori amerikan Kosnet tha që duhet të ketë një tregti të papenguar sepse vetëm kështu mund të ketë investime amerikane dhe të tjera të huaja. A mendoni që po i bëhet
dëm reputacionit e Kosovës për investime me këtë? Shiko, na e dim se në një pozicioni kemi nxerë dhe Amerikan pak në pozicion pak ma të keq lidhur me këtë çështje, sepse ata nuk punojnë vetëm për Kosovën, në këtë rast ata janë të interesuar që ky stabilitet jetë në krejt rajonin, edhe është punu që edhe ushtrinë e Serbisë me marrë me reformu, me hek për asaj ushtrie dhe asaj gjandarmerie që vetëm me luftë kanë ose kanë dëshirë ta kenë Serbinë në NATO, në Evropë, në gjitha në Ballkani perëndimor, po pritet për mu antarësu komplet edhe mu integru në bej. Po me formatin që po përdorë Serbia, kënej thot jem për bisedime, hiq ma një taksën se nuk vinë bisedime. Në anën tjetër, bën atë luftë diplomatike, atë ofanziv për me shkatru gjithë shka. Si menojnë ata mu integru? Bashk, qësh menojnë mu integru në BE, kur ata i shkelin edhe nuk i kanë realizu ende pjesën e madhë marveshje o Bruxellit. Ju e dini qësh e kemë verevne, e dini qësh është ura. Ura ka pas mu hapje, mu mjellë në barë. Dalin për me folë është shumë letë, ose për me thonë pe prishim një raport me dikon. U raportua që presidenti ka lënë të hapur mundësinë ose ka përmendur në paraqitjet e tij publike që të ketë një korrigjim të pjesës veriore të Kosovës. Shiko, kemi një delegacion shtetëror, kemi një platformë që ka përgatitur qeveria me cilën delegacioni shtetëror do të shkojë në bisedime, po të bisedimet nuk po flas, po fillu ato, po në kuadër kësaj platforme, na e dim se brenda kësaj platforme dhe gjitha subjektet edhe opozitare në këtë rast janë kundër shkëmbimit territor dhe prekjes përkatësisë territoriale sovranitetit tonë të 17 shkurtit. Por ajo platformë dhe ai delegacion nuk mund të flasë me askën sepse Serbia nuk ulet në bisedime pa u hequr taksa. Po është mendoj se ka mu reflektu me kohë, edhe kjo mund të rregullohet, na do të jemi me partnerët e me Shba bashkë, besoj se në fat shkurt mund të gjendet një zgjidhje, po jo, po na dhon një propozim. Po në rastin çfarë propozimi konkret? Në rastin konkret Shba-t janë ardhur dhe janë deklaruar kohëve të fundit, po që nuk do të ketë shkëmbim territorësh. Edhe Gjermania ka thënë se ne jemi kundër shkëmbimit të territorëve. Kujt i kanë thënë kështu? Po vazhdimisht deklaratat publike janë diplomatëve të gjerman. Jo, në fakt deklaratat flasin, deklaratat amerikanëve flasin që për çfarë do që merren palët vesh në integracion pajtojnë. Një refleksion tillë se kanë thonë nëse palët merren vesh për një diçka ngjajshëm, na nuk i pengojmë. Po na kemi një kushtetut, na duhet punojmë në bazë dokumentacione, nëse shkelet kushtetuta, atëherë çohet krejt Kosova të bën kush çka don se hajt po më i kemë bëllë diçka më shkel ligjet edhe kushtetutën. Brenda asaj në fundit na një marrëveshje e obligueshme ndërkombëtare, kur është e obligueshme dhe është përfundimtare, i ndron ligjet se është burimi së drejtës. Mirë, po parë deri atje pse për mi bë gjitha këto zhvillime dhe këto përpjekje që me nxit reagime kaq të mëdha pa ja filluar asnjë procesi. Taksa dhe dialogu i kanë acaruar raportet mes Thashit dhe Haradinajt. Shiko, me të vërtet pe e thomë edhe unë sikur se e tha kryeministri më herë, nëse Taksa pas ka qenë problemi atëherë s'pe hekim. Ti me një veprim, po i pengon gjitha që është Taksa. Një veprim që krejt arenën ndërkombëtare o mundu për me një ofanziv ashtë madhe Serbia për me dëmtu integrimet e Kosovës, nuk të kështë pengesë. Në rastin konkret, ka thonë edhe kryeministri, quajmë edhe Taksën në dialog. Të negociohet? Të negociohet edhe Taksa. Dhe më thënë, kjo është një kompromis që mund të bëjë qeveria? Gjithë kohën, gjithë ajo ofanziv, pengesa për mu antarësu në organizata ndryshme ndërkombëtare dhe kjo ishte të Interpoli e fundit. Edhe ti mi thonë, hade e ki tregu në Kosovë dhe shit. Jo, nuk me ndodha, ja ka diçka. Kemi edhe anën tjetër deklarativit kryeministrit që thotë se e këshyrim. Ka një problem, zoti Demalia, për shkak se Serbia është deklaruar tashmë dhe nuk pranon të kthehet në tavolinë e dialogut pa u hequr taksa, ndërkohë që kemi qëndrimin e qeverisë që taksa nuk heqet deri në njohjen e pavarësisë së Kosovës nga ana e Serbisë. Në fakt, nëse kemi parasysh këto dy qëndrime të kundërta dhe tërë ky presion po i bëhet Kosovës që ta heq taksën, a do të mund të rezistoj qeveria e Kosovës këtij presioni, këtyre thirrjeve për ta hequr taksën? Na kemi shumë miq të i përfshin krymë me Shba-n e tjera, po deri tash nuk është bisedu edhe aste edhe kjo marrëveshje që flitet.
brenda BE-s nuk ka qenë marrëveshje gjithëpërfshirëse obligative me njohje, po vetëm për normalizim marrëdhënies. Përderisa nuk ka një përfundim që kurzohet me njohje në fund, njohje reciproke, se me hek taksë. Normalizim marrëdhënies, ata janë në shtëpi vetë, janë në shtëpi tonë, po zhvillohem çështë mund. Treg nuk ka këtu. Këto duhet me e kuptu. Kur flitet Kosovë, Serbi, edhe Kosova duhet me thonë diçka. Nëse është ashtu, na ja dorëzojmë dikuj komplet. Materialin, kërkesa tona, vetëm shko falio në emën tonë. Se na nuk përfshijem se jo i kryni punët edhe për neve, a duhet me i kryna në herë punë tonë. Këta nuk jënë ka e kuptojnë njerëzit edhe politika, që 20 vjetë merren me politikë, po me një thu për të vogël jënë nalë. Dhe na i kemi interesat tona strategjik, po flitet për një kufi të Kosovës të që shka qenë me kushtetutën e vitit 1974. Kosovë vogël, na dim ku janë territoret shqiptare. Na përkundrazi me pas averzion për territore, e dim si para shekullit 7 ku kanë jetu serbët. Nuk flitet për ta që kanë qenë në Ballkan. Edhe sot, mbi territorin e shqiptarëve jënë të shtrim, t'i lirëve atëherë, edhe duhet me dalë me folë na për territorin e Kosovës. Me marrë edhe pak. Këtë rast, nëse nuk ka një kurzim. Presidenti e ka ideuar këtë. Nëse nuk i bëhet, po dikush po thotë është projekti i Vučićit, dikush po thotë edhe presidenti i Kosovës është i korrigjimin e kufive ka përmend presidenti. Unë nuk e kam dëgjuar deri tash, ai ka folë për korrigjimin, po ka folë në kuptimin e asaj për një rritje të territorit, se thotë na nuk do ta lojmë as presheve në jashtë apo tjera, se nuk kemi thirrur. Por së fundmi ka thënë që do të ketë një korrigjim, siç raportohet, do të ketë një korrigjim edhe të pjesës veriore të Kosovës. Nëse një marrëveshje përfundimtare e obligueshme me njohje, atëherë duhet me dalë me qit pikat kufitare. Janë 381 kilometër. Si mund bëhet marrëveshje për kufi pa u njohur shtetet ndërsjell? Po vetëm me kufit 7 muaj të shkurtit, apo kufiri i Kosovës që ka qenë me kushtetutën e vitit 1974, dihet që janë. Ato sot mundet me pas të lashe, se është një të lashe atje të Karaqeva, nuk dihet ende që është e vendosur. Po ato, kur ka një ndërmjetësim ndërkombëtar dhe me ndërmjetësimin e tyre edhe rregullohen ato çështje, atëherë kur është e obligueshme duhet ulën dy palët edhe t'i kryjnë ato me përgjegjësi. Por taksa nuk hiqet. Taksa nuk hiqet. Deri në momentin kur neve na ofrohet se marrëveshja përfundimtare kurzohet me njohje, jo është njohja reciproke. A presni që të ndodhë kjo, nëse kemi parasysh rrethanat? Po duhet me ndodha, janë. Për shka duhet me shku në bisedime? Për me metë që shtu pezull pa rregullu asgjë me Kosovën? Për shka duhet me shku në bisedime kur nuk nje? Ose thot, po shkojmë bisedime, po folim, po në nuk e nje. Cili është produkti i këtyre bisedimeve? Opozita në anën tjetër pra lajmëron që do të pengoj, do të mundohet përmes formave institucionale të bllokoj ligjin për dialogun i cili do të jetë në kuvend premirativ. Shiko, është detyrë opozitare, po ajo parti ka qenë pushtet, po flas për LDK-n edhe më herët, edhe dini çfarë marrëveshjes na ka servu, dhe që ka nënshkruar dhe për shkak ka ardhur deri te ky rregullim të mos një unitet i subjekteve politike në Kosovë. Ato pikërisht ato marrëveshje kanë ndiku që sot na ende duhet të druhemi si mos ka diçka tjetër në tavolinë që rrezikon proceset në Kosovë. Ju doni thoni që LDK është fajtore për atë kohë? LDK nuk po merr pjesë në dialog. Bile si parti institucionale edhe shtet formuese që ka qenë më herët, mos më ardhë u fut në ekipin e dialogut me përjashtu veten nga çdo përgjegjësi ku vendoset për Kosovën, është e dëmshme. Edhe a votohet ligji për dialogun, a nuk votohet. Nuk po duan të jenë pjesë e dialogut sepse po thonë se dialogu i takon qeverisë, jo presidentit. Po është qeveria ka kriju grupin negociator. Kryeministrit. Po është ekipi negociator, është edhe përfaqësuesi kryeministrit. Kryeministri duhet i pri dialogut, sipas LDK-s. Kur ka qenë sipas LDK-s, pse zoti Thaçi ka shku dhe ka bë bisedime në Bruksel përderisa Isa Mustafa ka qenë kryeministër.
Por ka qenë edhe Isa Mustafa me të? Po ka qenë Isa Mustafa me të, po edhe neve kem përfaqësuesin. Po nuk është kryeministri. Kryeministri mund të shkojnë ato bisedime, nëse referohet, po këto takime kanë Ama kryeministri ka thënë që kanë takuar nivel kryeministri ja ka deleguar presidentit kanë kalu kompetencat. Jo, si ka delegu. Ka delegu, ka thënë me dialogun do të merret presidenti sepse un kam punë të tjera për të. Ka thonë shkojmë, le të mbledhen krejt subjektet politike në mënyrë unike, sikurse kanë shku edhe në Vjenë, kur kanë qenë bisedimet për çështjen e domethënë aksesorit për statusin, kur ka qenë. Është i gatshëm zoti Haradinaj të shkojë të marrë rolin në udhëheqës në bisedime nëse kërkohet? Po nëse është e nevojshme, pse nuk është i gatshëm, as po shihet gatishmëri e madhe kjo. Është i gatshëm, është edhe përgjegjësi e tij. Po ju kalon hapësirë që të shkojnë edhe të tjerë, edhe Kosova mos mbetet vetëm një anë që në durët e por vetëm tash e nënsaruar raportet pikrisht me zotrin Thaqi për shkak të mundësisë dialogut për kufit. Nuk shon në acarim raportesh, kanë deklarative, sepse secili në anën e vet mundet për me dhonë për kufizime, ana deklarative është diçka tjetër që tërgjojnë veprimet. Ata kanë raporte të acaruara, apo shihet tash e qartë zoti Demali. Çdo ditë e sulmojnë në largësi njëri tjetrin me deklarata. Sot zotri Haradinaj tha që presidenti tha që është takuar në zyrën e tij me Radoj Qiqin. Shiko, për takimet me Radoj Qiqin është e vërtetë që e ka takuar në zyrën e presidentit, po e ka takuar edhe me listën serbe, është nënkretari i një partie politike në Kosovë. Nënkretar, por deritar zotri Thaçi vazhdimisht thoshte që Haradinaj është me këtij dhe takohen bashkë. Shiko, kjo në studio televizive e kanë pyet zotin Haradinaj, është thotë po e takoj. Kom raportet mira ata. Edhe kjo ka ndodhur, po sot i tregoj se e kam takuar edhe në zyrën tonë. Po nuk janë këto raporte ku e ke takuar një person. Jo, flasim deklarata të cilat tregojnë për raportet e acaruara mes tyre. Po, shiko, tash na e dim në fundament, po me zotin Thaqin ne nuk kemi asnjë të lash. Ai është president edhe i din detyrat për të cilat ja përcakton kushtetuta. Nëse thon bana është diçka tjetër, mund të merr në i përgjigje. Për në koalicion jemi me PDK-n. Nismen dhe Akërën, nuk jemi me zotin Thaqi. Si për ju shkon koalicioni? Po, ka probleme, ka pas pej fillimit, ka pas probleme. Po, janë të kalu këto. Nuk kem pas probleme mes koalicion, po kem pas probleme për shkak mundësisë të kalimit disa marrëveshje ndërkombëtare që kanë qenë bile nga njëherë edhe me një lartësi të madhe ndërkombëtare që kanë shkak numrave keni probleme. Shkak numrave kemi pasat të lashës edhe sot seanca nuk u mbajt për shkak të nivot, apo opozita e ka lënë maksimumin e vet edhe i ka votuar marrëveshje ndërkombëtare. Okej. Një pyetje të fundit, sepse ju ofruam fundit zoti Malje, është fjala për gjykatën speciale. Kemi parë që ka nisur punën në dhomat e specializuara, kemi parë që kanë pasur ftesa qoftë për në cilësinë e dëshmitarit, qoftë të dyshuar i disa njerëz të SHUÇK-s të cilët janë thirrur për të dëshmuar ose për të marrë në pyetje si dyshuar. Njëri nga ta natyrisht është edhe Blerim Kuqi, që është i partisë së Aleancës për Armërinë e Kosovës. Edhe me këto shkuarje të zyrtarëve të lartë të UÇK-s përgjigje në këto ftesa, Kosova dëshmoi edhe njerëz siç është thënë që është e gatshme të përgjigjet edhe kësaj radhe gjykatave ndërkombëtare. Po shiko, pavarësisht ku i vjen ftesa me kushtetutën e Republikës Kosovës, kemë nxjerrë edhe ligjet. Kemë fut kushtetutë, po edhe ligjet që janë votuar në Parlamentin e Kosovës për krijimin e kësaj gjykate. Ka qenë e dëmshme, edhe të them edhe sot është shumë e njanshme. Agresori nuk po gjykohet, dihet kush ka qenë, kush ka bërë krime këtu, për çka ka ndërhyrë NATO këtu e tana, po fundit duhet të pastrohet Kosova një herë për gjithmonë me ato që pretendohet se janë bërë krime. Fatkeqësisht duhet përgjigjen edhe një herë këta njerëz e krerto që këse ushtarak tjere, ndoshta edhe qytetarët brendom që kushdo që ftohet. Kushdo që ftohet duhet përgjigjen farë do cilësi. A jeni gatshëm ju të përgjigjen nëse ftohen eventualisht? Shiko, deri tash nuk kam ndonjë konfirmim, po duhet të përgjigjen gjithmonë drejtësisë. Nëse ju vjen ndonjë ftesë, jeni gatshëm të përgjigjeni. Nëse nuk mundam me mri me aeroplan shkoj kumë. Shumë faleminderit zotri Demalia për kohën, ishte kënaqësi, do të takohemi sërish për të diskutuar për zhvillimet e tjera. Respekt, faleminderit gjithashtu.
Shikues të nderuar, biseduam me deputetin e Aleancës për Armërinë e Kosovës në Kuvendin e Kosovës, Shkumbin Demaliaj. Ne ju falenderojmë shumë për vëmendje, këtu ndahemi për të takuar sërish në edicionin e radhës. Mirëmbëjtje.